Ashtu si shumica e juis, shumica e shqiptarve, unë kur njoha me atë urdhër të datës 24 janar të këtij viti, mu desh ta lexoja më shumë se një herë për të besuar të çfarë ishte shkru. Dhe ishte, për hirës vërtetës, një urdhër i pa precedent, një shkresë e pa precedent, sidomos kur bahej fjalë për shkrirjen. Jo pa qëllim e thashu, desh ta lexoja 2-3 herë, sepse nuk doja të besoja që do të përdore një fjalë tillë shkrirje për institucione kaq të rëndësishme. Sigurisht, teatri është simboli i këtyre institucioneve, pasi është zemra pulsuese e kulturës të një qyteti i shquar për kulturën e vetë, një institucion i cili përveç se ka 70 vite, pasi është mëlu në vitin 1958, ka kalu breza të tëra me një aktivitet të jashtëzakonshëm që ka pas një impakt, jo vetëm për Shkodrën, por sigurisht ka qenë ndoshta institucioni kryesor për gjithë Shqipërinë. Dhe ta trajtosh në këtë formë, me fjalën shkrirje, me një urdhër të thjesht kështu, lavgoje. Me një lavgoje, shkrihet një institucion i cili man edhe titullin deri i kombit, një institucion i cili ka nxjerr breza të tërë artistësh dhe që ka qenë institucion identifikues për qytetin e Shkodrës, ta trajtosh me një thjeshtësi të tillë. Tani shumë mesazhe që ne kanë mbërritur për këtë çështje, do të qëndrojmë pak te teatri, Zotis Fahia. Sigurisht disa janë edhe nga Shkodra, flitet për ndërtime. Tani në Tiranë ka ndodhur ajo, për u shëm teatri që të bëjë një filloi me stadiumin, në fakt që i ruajt fasada, po u bë sigurisht stadiumi i ri dhe patjetër dhe kulla. U shëm teatri, do bëhen edhe kullat. Disa mesazhe flasin për ndërtime, ndërkohë burime të tjera flasin deri edhe më specifikisht për qendra tregtare. A keni një informacion të tillë? Shiko, nuk e di sa mund të jetë vërtet. Te një qendër tregtare aty do dukej bukur. E dëgjova lon një nga ato variantet, për hirës vërtetës nuk e di, por uroj që të jetë thjesht mos jetë një çmenduri e rrallës, edhe pse në kontekstin ku jetojmë sigurisht asgjë nuk është e pamundur. Mjafton t'i referohemi këtu asaj që ndodhi me teatrin kombëtar në Tiranë, në mes të Tiranës, dhe sigurisht që ndjeshmëria ndaj një shkresa apo një urdhri të tillë për shkrirje të institucionit të teatrit, sigurisht që të bën automatikisht të mendosh dhe vëmendja apo kujtimi të shkon direkt tek teatri kombëtar. Dhe sigurisht që në një situatë të tillë asgjë nuk mund të konsiderohet e pamundur. Ja, pse edhe zëllat të reagoj me njëherë, sepse është një shkresë për jetës vërtetës krejtësisht e papërgjeshme, si për nga përmbajtja, ashtu edhe për nga edhe qëllimi edhe formulimi. Pasi të regon një mendje letësi, apo një thjeshtësi letësi në trajtimin e disa çështjeve që kanë lidhje me institucionet kryesore të pushtetit lokal në atë. Kundera do të shkruar lehtësia e papërballueshme e qenies. E qenies. Eksakt. Çështja është, a ka Shkodra nevojë për një qendër tregtare? Po bëj një pyetje cinike tani. Shiko, me teatrin 4x4 për shkak. Shkodra ka nevojë për shumë gjëra. Shkodra ka nevojë sigurisht edhe për qendra tregtare. Por Shkodra mi gjitha ka nevoj për ushqimin e vetë shpirtëror, që është pa dyshim arti dhe kultura, dhe ka nevoj që të mbrohen dhe të prezervohen me të gjitha fuqit, jo vetëm lokale, por edhe të shtetit në përgjithësi shqiptar. Kjo do të ishte çësia e duhur ndaj institucioneve të tilla. Dhe thash pa qëllim, ajo shkresë nuk përmban vetëm problematikën e teatrit, edhe pse teatri është simboli në një farë mënyre, i mënyrës se si trajton kjo majorancë problematikat thelbësore të një shoqërie, aty shifet qartë që edhe institucionet të tjera jetike për Shkodrën dhe më gjerë janë trajtu me të njëjtën thjeshtësi me atë fjallën shkrihet me njëherë, sepse shkrihet drejtoria bujtësis dhe pyjeve. Qëfar bëjnë to konkretisht nëse mund në e qërën? Shko, merën me problematika jashtëzakonisht thelbësore dhe të rëndësishme për teritorin e bashkisë Shkodër. Mos harojmë, teritori bashkisë Shkodër përmban në vetë vete problematika me përmytjet, problematika me zjarët e shumë të shpeshta, sezonale,
jemi një bashki me një shtërije territoriale më të madhe në Shqipëri, ku në sipërfaqen e vet, padyshim manë jemi në vend të parë edhe për sasinë e pyjeve. Jo në raport me territorin, sepse në raport me territorin ka më shumë puka, por për nga numri i sipërfaqes apo i metrave katror për pyje, jemi në vend të parë pa dyshim, dhe nuk mund të menohet të konceptohet që mund të shkrihet një drejtori e bujqësisë dhe e pyjeve.